Emisionin Drive Zone këtë shtunë fillojmë me rubrikën Automania. Prezantojmë një BMW 320. Çfarë veçon këtë veturë dhe cilat janë karakteristikat që ka? Këtë kur të shuhin në sporti thuin është 30-45, s'ka mush synin. Duke qenë në stinën e dimrit, kemi përgatitur një storje për baterinë e veturave, rëndësinë që ka dhe mirëmbajtjen. Natyrisht këto nuk janë të gjitha, në ndeqni të shtunën nga ora 16:10 në Klan Kosova.